kush po do tash mi lutjohet mos po falni pak si te për e smenani për pasohet se kur nxehet është për ta vjen vulkanu ki jam e ti jena s'boshku për gjithmon që që kjo është realiteti ja që sto vo glush me arisane të dhe mësoj që na t'bina realitet që në repin që që pëja në po më thoni me në madho njerëzion e nuk isha po presin me rondigoj e me folon e me ta që s'po folin për të ti pa që për vete nuk din san që s'raki dojt vërtetën kur ket kje jetë oran fjolla jem si tërmet kiti shamiri më zët se në nuk po t'folim san veç ju për nëm realitet sa alo po e shë që s'po e dini kur shim na se kjo sen që ata vulkanë pasha ta ju foni sa doni veç ma mire kini shuni se sen nuk po bëni veç në rak po më gjuni me zëri veç një zën bër më do këmare pera na zemërim e pera qem nevoj për amatera tash po do s'kujdes ka je tu vepru se ti s'munësh me diska un jam tu me lu qa realitet kush po do t'ash mi lukjohet mos po fali pak si te për e smenani për pasohet se kur nxehet është për fat vjen vulkanu ki jam e ti jena s'boshu për gjithmon që që kjo është realiteti ja qa realitet a po do një realitet veç fali nëse dojnë a qështu ju bima pet a vesheni e lëve kala vlak na jem komplet i gem trivat e për haj shumë në alitet kështu që neves na kërse nëse nuk jo rrufan dena mamin mselen filimena se alo jerin pelena unë nuk di qësh po menoni pse veç pak nuk logikoni tu po filma me gangstera në përkonga fantazojnë realitet e han ma kesh boni trunin se përdore këtu nuk kërsin e për filma me pshu rolet kryesore kejtu sajmë shkën përdore do shta token si kurvore mëson veta shku i more kejti pështjelon metafore se gjishtu po shkojnë ma let riman tri pa e cimbet nëse duken që janë rana pritim sojnë realitet tash ti jep pak respekt se vulkanu ka shumë vlera psikopati me avera jem virusa për pera wow. Qa realitet kush po do tash mi lukjohet mës po fali pak si te për e smenoni për pasohet se kun zet është për ta vjen vulkanu ki jam e ti jena s'boshu për gjithmon që që kjo është realiteti ja që na bina realitet me rëngoje edhe vet a e prita a se prite që kësan në shpërtak ju e dini që s'nanin edhe na kësan e di leta din kur se kan dit edhe këta që se kan prit qam tu men për mjë shuj apo dok na që përshet na i dërsa në bo në rel shtu që ranat nuk i vet na jetu në nësaj ku tri pa qishtu fejna me havera i kem rojt në kateron s'ke nevoj për amatera si që janë kafrinera që lin koqe me dy mene realitet që përshëndet ma për juve nuk ka vene nuk ja vden mjë për men realitetin të shpeshen nëse veq i hap një goja dalin blok sa ju lëvën kejt ju shamin ju bojm lesh si që ka rakin gjelëzën tashin sanet pak ma ndryshe tjetër kusht të dominan WESTOG nej na ki vulkanë family kne na sakus realiteti tash e mas ishtu ekibit qa realitet kush po do tash mi lukjohet mos po fali pak si te për e smenoni për pasohet se kun zetër shpërta vjen vulkanu ki jam e ti jena s'boshku për gjithmon që që kjo është realiteti ja qa realitet kush po do tash mi lukjohet mos po fali pak si te për e smenoni për pasohet se kun zetër shpërta vjen vulkanu ki jam e ti jena s'boshku për gjithmon që kjo është realiteti ja.